Rikthehemi në pjesën e dytë për të folur pak edhe për origjinën e sherrit apo jo Klodi midis këtyre dy familjeve që presupozohet që mund të jenë edhe motivet e një zinxhiri vrasjes që ka nisur vite më parë apo jo. Për saksim Sokol, prokuroria e Tiranës ka patur një reagim zyrtar mbrëmjen e kaluar dhe tha që kemi ngritur një grup të posaçëm hetimor i cili po eton në pistën e gjakmarrjes. Pra një vrasje kryer për motive hakmarrje dhe gjakmarrje sepse ndërturen të dyja. Dhe sigurisht janë një grup prokurorësh në ndritimin e drejtueses zonjës Ymeri. Po unë do të kaloj pak më tej në kohë, do të kaloj që në vitin e largët 97. Prem Gjini, që ishte shënjestra atentatit, ka qenë i arrestuar në 97-ën si i dyshuar për përfshirje në grabitjen e bankës së Mirditës. Unë fakt jam surprizuar në kuptimin profesional, kur unë e ka marrë vesh këtë gjë, rastisa të takoja një nga ish drejtuesit e burgjeve të Asokoj, cili e kishte patur të paraburgosur Prem Gjinin, është mbajtur për disa kohë, ka patur dhe disa revolta, një personazh me problematik të theksuar, aso kohë Prem Gjini ishte punonjës e policisë së shtetit, ka qenë disi me ndryshme struktura se sa është sot, dhe unë nuk ta them dot me saksi, sepse nuk isha gazetare aso kohë. Me gjitha të, pas një periudhe të gjatë është amnistuar vepra penale dhe ka filluar normalisht jetën e ti. Kemi dy problematika brënda familjeve Reqi dhe Gjini. Momenti parë, shkëndia e parë e përplasjes mes tyre ka qënë, ja kam shpjeguar edhe mbrëmjen e kaluar, pas blokimit në sasijet ma dhe hashashi në zonën e Mirditës, që mendohet se e kishin të dyja familjet në administrim. U hetua nga prokuroria për krimet të rënda aso kohë, mi gjitha të nuk pati personat të dyshuar dhe të arrestuar, pra të ndëshkuar për këtë gjë. Po tani çfarë ka ndodhur? Pas vrasjes e Kastriot Reqit në janar të këti viti... Sa e thellë është ngjarja, po? Pas vrasjes e Kastriot Reqit në janar të këti viti, nga autoritetet italiane kanë ardhur disa të dhëna që në fakt e ndryshojnë paksa gjithë rrjedhën në ngjarjes. Diku të rreth 5 vite më parë, si pas autoriteteve italiane, ka dyshime që Gasper Reqi, vëllai Kastriot Reqit i cili u ekzekutua me snajper, të ishte i përfshirë bashkë me Tonin Gjini në një grup trafiku të heroinës. Një moment caktuar thonë autoritetet italiane të autoriteteve tuaj që sigurisht janë duke administruar dhe nga autoritetet shqiptare. Tonin Gjini mendohet që ka dorëzuar një sasi heroine tek Gasper Reqi dhe ka marrë parat e sasis. Parat të cilat nuk e di shumën e sakt, ka dyshime për miliona. Si pas informacionëve që kam, është rreth 3 milion euro. Janë grabitur vetëm disa orë më pas në Romë. Pra me njerë pasi është bërë shkëmbimi, personi që ka të ndërgjë, ka marrë parat, i kanë marrë dhe parat. Personi parë i dyshuar ka qënë Gasper Reqi, cili u ekzekutua në Romë në vitin 2017. Fill pas kësaj ngjarje, është ekzekutuar një djalë kreshnik Gjini, i cili aso kohë u dyshua që mund tishte i përfshirë në vrasjen e Gasper Reqit, i cili për fatë keq nuk ka asnjë lidhje dhe është një viktim krete pa fajshme në këtë histori. Familja Reqi është dyshuar që mund të ishte i përfshirë në një tjetër vrasje në 2016-ën, ishë zyrtarin e lartë të OSHE-s, Sajmir Jaku, i cili nuk ka lidhje me çështjet e trafikut, ka të bëjë me një histori tërësisht flitet për motive të dobta dhe nuk mund ta shpjegoj se realisht as policia nuk e ka të qartë. Por gjithsesi u dyshua dhe kreshnik Gjini rezulton të jetë nipi i Sajmir Jakut. Atëherë ku vim? Në momentin që Tonin Gjini dhe familja Reqi e kuptuan problemin mes tyre, Tonin Gjini ka kërkuar familjes Reqi të shkojë dhe të i përgjigjet si pas kanunit. Çfarë do të thotë si pas kanunit? I ka thirrë ata të shkojnë dhe të i bëjnë be në kishë. Dhe janë shkëmbyer, negociata me dëshmitar, procedura është e qartë, merret një prift, shkojnë disa të besuar nga njëra familje, të besuar nga ana tjetër, pala e cila dyshohet që mund ta ketë shitur pranë, që mund ta ketë nxjerr prit për t'i grabitur parat, garanton përpara priftit që nuk është ajo fajtore e tjera me radhë dhe angazhohet që të bashkohet me palën kundërshtare për ta zgjidhur konfliktin. Dhe a ndodhi kjo? Në informacione që ka policia e shtetit, kjo gjë nuk ka ndodhur. Dhe çfarë ka ndodhur më pas? Duke qenë se familja Reqi sipas policisë dyshonte që ishte Tonin Gjini që kishte pra familja Gjini që kishte ekzekutuar Gasper Reqin, policia mendon dhe dyshon që familja Reqi ka reaguar dhe tentoi të vriste fillimisht me një minë të telekomanduar Tonin Gjinin ose Armando se e kishte të ndryshuar. Mina nuk shpërtheu. 2018 apo? Nuk shpërtheu dhe ata reaguan më pas, po dyshimet e policisë që e ekzekutuan më pas me breshuri Kalashnikovi përpara kishës në Rshen.
Pas kësaj ngjarje, është pasuar disa muaj më vonë me vrasjen e Kastrio Treqit, e cila për nga mënyra se si u realizua, ishte një ngjarje shumë e rëndë. Dhe që në momentin që janë nisur hetimet, dhe unë e thash, aso kohë janë shoqëruar ish special të Reneas, u është bërë me vendim gjykatës e Lezhës analiza ADN-s, janë krahasuar me gjurmët e gjetura në një pako kikiriki, kikiriku që është gjetur në apartamentin e braktisur, është shoqëruar shënjestra atentatit, pra ka patur një sër veprime shetimore. Dhe e tregova gjithë këtë histori për të thënë që këta hetues, ky grup hetuesish, është përqendruar pikërisht te ky sher i nisur diku te para 4 vitesh në Rom. Ka dhe një gjë tjetër që do më duhet ta sqaroj. Familja Gjini gjithashtu dyshohet të ketë një konflikt të tjetër të hapur, por mendoj që ose të paktën policia dyshon që nuk ka lidhje, megjithatë po e verifikon. Pjesëtarët e këtij fisi kanë vrarë një ish punonjës policie. Bëhet fjalë diku në ngjarje të vitit 92. Duhet kaza, kam përshtypjen, kërkojnë dijes nëse nuk jam e sakt, sepse është një histori shumë e vjetër dhe unë nuk arrita të gjeja në arkiv, edhe pse bëra një kërkesë zyrtare të kisha një dosje për këtë gjë. Por hetuesit mendojnë që është një histori shumë e largët në kohë, një histori e zgjidhur me spalve, dhe në këtë kuptim, po të ishte ajo, nuk do të kishte këtë lloj historiku. Pra kjo... Duket që ngjarja apo jo, Gjover, ka një intensitet mas 2017-ës, pra mas... Pas vrasjes së Gasper Eçit, pasi e gjitha pak a shumë historia që ka prokuroria, policia, lidhet me Italinë, sigurisht prishja e pazareve drogës, edhe humbja një ngarkese apo qoftë edhe të paktën sipas informacioneve bëhet fjalë për 3 milion euro të cilat janë grabitur dhe kanë qenë një shumë mjaft e madhe për të ndoshta për të nisur edhe këtë sag vrasjesh mes